të ishte në varkën personale të Enver Hoxhës. Pushoti se ti ja ke pa hajrin ndryshe Saliut. Po pra. Po pra. Ti ja ke pa hajrin ndryshe. Mos flit nga vendi zonja po. Zonj, mso. Mso. Mos flisni nga vendi. Mas. Mbas. Mbas 33 vitesh. Pas 33 vitesh ju keni mundësinë e artë që nuk e bë dot, po ua bëri drejtësia ta largoni komunistin nga kreu i partisë dhe komunizmin nga brenda partisë. Dhe sa i përket komunizmit brenda partisë, shpëtoni një herë për gjithmonë, mblidhni institucionet e partisë, distancohuni nga sekretari i partisë, edhe pastaj ajde na shisni dëngla. Sa i përket pjesës tjetër, ky personi që sapo foli është një keqardhje madhe, se ky asnjëherë nuk di për çfarë flet, por në partinë tuaj mund edhe kur nuk flet, edhe kur nuk di çfarë thuash, mund të të konsiderojnë për filozof. Dhe këtë për fat keq e konsideroni për filozof edhe kur thot idiotësi. Faleminderit. Fjala për ministrin Manja.